është pjesa më e shishme e programit. Ju dini shumë mirë që tani do gatuaj me zonjën Vjollca. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si je? Shumë mirë. Shëndever. Po, po. Mirë shumë. Çfarë do bëjmë sot? Sot do bëjmë bulgur. Bulgur duru, shumë mirë. Si do ta sjellim bulgurin sepse ne her pas here kemi sjell këtë produkt në dryezat tuaja? Mund ta marrësh librin ke sekretari? Po, po, patjetër. Janë recetat, ha? Po. Okej. Okay. Janë recetat që kompania vet në fakt bashkë me Koshin. Me koshin, ka ardhur koshin. Ta marrë edhe koshin? Jo, jo, bashkë me koshin ka ardhur edhe, do më thënë është... Libri recetave. Libri recetave. Shumë mirë. Dhe ne sot do të bëjmë këtë recetën këtu, që është bulgur me perime. Pra ka karot, ka kungu, ka pak qef brënda, ka selino, se po mjetë për të shtirë. E, shka gjë, shëndet. Kjale vërtet. Shëndet, shka i gjë. Shumë regull jemi. Me gjitha të, pra, janë, është bulgur, që dika shumë shishëm njërë, që kojnë një panin saj njërë. Po, sigurisht. është një bulgur i cili, pa diskutim, do tjetë edhe shumë i shëndetshëm, për shkak shumë të, ja të kemë përbërësit të. Se lëviza, u jo, për që kanë ka optikët, një sekundë, ha, këtu. Ja të kanë përbërësit. Po do i lexojmë grafikisht, nuk është nevojshme edhe të stresojmë shikuesit që janë duke na ndjekur këtë moment e duke lexuar ato shkrimet e vogla. Megjithatë, ndërkohë që ne bëhemi gati për të realizuar recetën e parë, ju kujtoj edhe një herë që ne përdorim gjithmonë bulgurin duru, që është bulguri numër 1 në pjesën më të madhe të botës për shkak të cilësisë që ai ka dhe mënyrën se si prodhohet. Arsyeja pse është shumë i shëndetshëm, në radhë parë, është i pasur me elementet që na bëjnë mirë në shëndetin. Dhe e dyta, ne do vërtet do bëjmë pilaf, do vërtet do gatuajmë për 4 persona, por do të kemi vetëm një gotë bollgur. Do të thonë, ne do të konsumojmë më tepër perime, ë? Po. Se sa karbohidrat. Patjetër. Ë? Por gjithsesi karbohidratet që ka në brendësi bulguri janë ndryshe nga karbohidratet që ka ja pra. Orizi, bravo. E të tjera. Pra shiko. Masa është më ndryshe. Mendo po t'i bashkojmë nivellet e këtyre të gjithave po. Perime që kemi përpara dhe çfarë? Kemi një qep të vogël, kemi një gjys karrote, kemi një deg selino, kemi një kungull të vogël, kemi një speci jeshil, kemi vetëm një domate mesatare, po. Ku unë domaten e kam qëruar nga brënda, i kam hequr farat dhe longun dhe këtu është vetëm tuli i prerë në kubikë. Dhe në kurën. Pa lëkur. Nuk diskutohet. Nuk diskutohet. Ne, kur gatuajmë për bolgur, pilaf, janë ca gatime që nuk mund të vendosësh lëkurën brënda, kemi një gjysëm gotë ose një gjysëm tasi qaj me... Bizele. Bizele. Unë kam hetë qikë më shumë për të zvërtetës, se ishë s'kisha më. Dhe një gotë bolgur që do të hedhim më pas dy gota ujë të përvëluar, të valuar. Kemi kripën, piperin e zi, dhe pak nanexhik të freskët. Unë s'kisha shumë, kam hedhë edhe pak fare të thatë. I ke bërë një mix, shumë po, mirë. Këtu do të hedhim vetëm gjysmën e gjalpit. Jo të gjitha të. Pra, do të hedhim vetëm gjysmën e kësaj. Gjysmën e gjalpit. Pra, do hedhim vetëm këtë. Po. Dhe vaj në ulliri. Pak vaj ulliri. Atëherë, fillojmë. Po. Fillojmë me procesin e parë, e lëmë që të ndërkohë që dua të shohim pak recetën në këtë moment, grafikisht, ndërkohë që zonja Vjollca vion me vajin dhe me gjalpin, po bëjmë pra bulgur me perime, duke përdoru një gotë ujë bulgur kokërmal, duru, nuk diskutohet, dhe duhet gjithashtu për të përdoru për këtë recet një luk gjelle vaj ulliri, një kokër qep, gjysëm karote, duhet gjithashtu një kungullesh, kungull jeshil, pra kungull i vogël, një selino, gjysëm gotë çaj me bizele, një kokër domate e qëruar dhe një spec jeshil. Mos harroni edhe erëzat që ja tha zonja Vjollca, që janë shumë të rëndësishme, siç është nanexhiku, pak piper, mbase duhet, po pak fare, se vetëm që jam skeptik tek piperi, që është shumë i shëndetshëm, por është çështje shijesh, dhe krip. Pra këto janë përbërësit që duhet për të realizuar recetën e parë. Tani, pse ne e sillim kaq shpesh bulgurin në tryezat tona? Sepse është fantastik. Sepse është shumë i mirë dhe shumë i shëndetshëm. Dhe përmbajtja unë e them her pas here, ne si popull, si njerëz, në fakt gjithë njerëzit, jo vetëm shqiptarët, por gjithë njerëzit kanë nevojë që të jenë të lumtur dhe të bëjnë gjithë të mirë, të jenë vital, të jenë energjik, dhe të gjitha këto elemente le ta quajmë marrin një zhvillim më të madh kur konsumoni bulgur. Unë e kam përmendur her pas here magnezin, i cili ka efektet jashtëzakonshme sigurisht në masat e duhura, nuk diskutohet në trupin tonë dhe prandaj bulguri mbahet si një ndër produktet që ka më së shumti magnez.
Po ta hani me dark bulgurin, gjumin e bëni top. Dhe shini vetëm ëndrat bukura, besoni. Për shembull, unë një herë pata një pirje këmbës. Po. Këmbë. Dhe mjekja më dha të pija magjes. Domethënë më dha vitamin kompleks, por që kryesisht kishte më shumë magnez. Po, okay. Sepse na bënte shumë mirë për fjet nervore. Absolutisht, është i qetëson dhe prandaj unë i mshoj shumë. Prandaj është vërtet ajo që nëse ne ushqemi, po ti vëre reha një ditë një ushqim të rëndë, as nuk fle gjumë, po të hipotensioni, po ke shumë probleme, po fillon e skuqesh. Ha bulgur, dy herë në javë, dhe jenë regu. Janë fantastike, ja. Mirë. Tani. Vijojmë. Fillon. Qepa nuk është tretur akoma, por ne do t'i japim kohën, se do t'kalojnë 3 minuta me karotën, me selinon, e lëqin. Okay. 2 minuta, kështu njëra pas tjetrës. Ja kanë bërë, saj bulgurit dhe reklamën e bukur, këri gjuat të këngë në duru, duru, duru. E shumë e bukur është e kënga. Ka një harmonit mrekullueshme. I bërë nga muli, prej guri. Por, se vërtet, mua më përgdhel sistemi në rrë. Shumë interesant, dhe ka të ndëbërë mirë. Është i mirë, më besoni. Duru, duru, është bërë kështu të bët, është nga këto këngët, ke parasysh, që të ngelet në mëndje dhe vion, e këndonë në shpi. Si një nul i gjëndrave. A, okej, hedhim edhe kungullin tani? Pa, jale. Ka dhe ca këngë të tja që po të ngele në mëndje, për shumë, kush ishte baba kështu recent, ose mama recent, pra prindër recent, më thoni ata që janë duke më ndjekur në këto momente, pa? Nëse nuk e din Baby Shark tu, është ajo kënga, që po bo namin. Është i këngë për fëmi. Po pëse të nga jetë ndo njërë? Nge, po që ta këndoj? E këndoj bolë në shpi, tre më ditë. Ma di mundësish duhet disha dhe koreografin. Që të fillohës të kërcesh. Dhe në fakt, lumë se e që pa jote, e? A, lumë si gjithë, sepse... Se tia interpreton shumë. Ma lere më se pyet. Po, lumë ata që ka lindur në këtë këpo. Sepse, më përpara kam përshtypjen që prindri tanë nuk kanë patur mundësi. Jo, lodhë, është e vërtet. Që të mereshin shumë me fëmijët. është e vërtet, kanë që në punë para ditë në bazite, është e vërtet. Ne, fëmijët tanë, për edhe ne, që meremi me ta, jemi më me faqë që kemi mundësi që të meremi pak më shumë me ta. Dhe mirë është faktikisht të largohemi pak nga ato smartphone-rat, e të meremi realisht të luajmë me ta. Perimet nuk do t'i kalojmë në tharje, në një skuqe shumë të madhe. Jo, vetëm do t'i japim një gatim të shpejt. Po, një gatim të shpejt. Ja. Më shumë se 3 minuta, jo. Hedhim tani specin. Tani një minutë. E diti të Baby Shark, nga pra. Po dhe Arbi ka. Po pa nga për pyrës, se s'po më ragu, do t'ashti ka mundësi. Shiko pra, shiko, 1/4 e tenxheres mbushet me perime. Dhe kjo është shumë e mirë. Ata të cilët kanë bërë këto receta, zonja Vjoca, unë kam përshtypjen janë receta të cilat janë kombinuar në perfekcion, sepse janë receta të cilat rrinë mirë me njëra tjetër përsa i përket përbërësve. Ne deri tani e mbaruam këtë libër. Po, shumë mirë. Tani do gjeju recetën. Tani është libri këtu. Mbaroi libri i Durus, por është libri i zonjës Vjoca. Po, të jeni të sigurt që do të sjellë receta shumë të mira për tani. As nuk diskutohet. Tani jo, do të hedhim domatet njëherë. Okej, s'ka. Hedhim domatet. Hedhim domaten. Dhe këtu u bë një harmoni ngjyrash, sikur jemi në pranverë. Na shaka ka marr malli për të pranverën, mos na e kujto. Unë është Stina, të cilin unë e dua më së shumti. Pranverën. Se cili ka zgjedhjen e vet. Ndoshta nga që ke lindur dhe në maj ti. Jo, jam qeshor në fare. Qershorje? Ja, binjak pra kështu. Po. Me hemisfera të ndryshme. Për shembull, mua m'pëlqen shumë vjeshta. Edhe vjeshta nuk është keq, po pranverën e kam më qenë. Ndonjëherë kur kam bërë pyetje kështu me njerëz si lësh. Me miqësin time, që cila stil të pëlqen a kështu ende këtë. Dhe pak a shumë kot me mendjen time, se cili është përshtatur stilës në të cilën ka lindur. Mbase. Kështu që. Mbase është drejt. Mua më pëlqen pikërisht. I pranverës jam unë, se unë me 19 e kam, kështu që pranverë jam akoma. E pra, unë jam vjeshtë. Se me 22 futet vera, zyrtarisht, apo jo? Po, kështu i bie.
zyrtarisht i bie me 22 qeshor. Kerim dhe bizelet. Dhe çfarë kishim në tavolinë? Kam mbaruar. Kam mbaruar. Përveç tyre tre produkteve këtu. Edhe gjalpin, edhe me gjalpin mbaruam, pra hodhëm gjysmën e gjalpit që kishim. Okej. Okay. Ta vendosim këtu mbrapa. Pra e lëm këtu tani dhe një minutë, sa të hiku tiki që ka i ujë tepërt, që bizelet janë frigoriferit, ha? Besoj se ju pa, jo, keni shumë, qartë këtë. Po, që ku do i marim të presta në të ko? Bizeli është nga ato perime që nuk këpëson shumë ndryshime, kur vendoset frigorifer, të paktën për 6 muaj. Ndryshimi, ha? Po, po, po. Tani, do të hedhim bulgurin. Bulgurin. Bulgurin e kemi zjedhur kokër madhë, ju e dinin po, që duru... Po, pilaf, kokër madhë duhet. Po jo, dua ta theksoj që ju e dini shumë mirë që duru në Shqipëri sjell tre lloje bullgurësh. Mallësitë, ëh, cilësia është pa diskutim e njëjtë, por mallësitë ndryshojnë për shkak të përdorimeve të ndryshme. Për shembull, për oriz në formën e orizit ose zëvendësues të orizit, ta quajmë, jemi duke përdorur kokër madhe në shkretë normale për pilafra, për sallatra të ndryshme, ndërsa keni dhe atë fin dhe të mesëm për përdorime të tjera. Kështu që gama është e plotësuar e këtyre produkteve. E gjeni në market, shumë thjesht, shkoni tek raftet e supermarketeve më të rëndësishme në Shqipëri dhe gjeni bulgurin duru. Ja të kështë sërisht edhe receta. Hedhim dhe erzat, po, në në gjikun, e të razojmë. Dhe tani do të hedhim 2 gota ujë të valuar. Një. Dhe një tjetër, dë. E, të pamatur, e? Po të je nuk e ti. E pamatur të betarëm, e? Të do të aqojmë tek prandaj, qute, jo, jo. Tek drejtoria e metrologjisë, jo, jo e meteorologjisë, metrologjia. Nuk ndosë me mua. Pse? Ke vënë re ndonjëherë që janë visa të thonë që ne nuk gatuaj me... Gramatur po me sy. Me gramatur po me sy. Ja pra kjo është syri, po, pra. Sepse ne na është mësuar dora. Po të është mësuar dora, po ti si... E gjithë brezit tim na është mësuar dora po dhe na është mësuar syri. E, po ti, që të ke kështu të them Gjermanu. E ke, po e ke më shumë se ç'duhet. Pra ndaj dhe mund të aqëm të drejtoria metrologjis, s'ka nevoj të përdori mjetë e fare për të bërmatjet. Ja. Aroma është e përsosur. Tani, do të hedhim dhe kripën. Po piper? Po pa titër që dhe piper. Ndë edhe ti me këtë piperin. Ti hedhun piper? Jo, do t'ja hedhun. O, zot. Këtu është një tuf që do t'a provojnë. A me më se piperi t'ja hedhin në pjatë? Kemi rënë dakord në bisedat lira që se cili nga ne do t'ja hedhin në pjatë. Kështu që do t'a respektojmë për këtë punë. Se... Nuk është i keq piperi, eh? Se nuk duha të ndikoj t'i njerëzit. Ha, lidhja vetë. T'ja hedhun. Piperi. Jo, pidhja që të duket që pidhet se kam visa që fiksoj përmend që nuk ka nevojë ta lexoj. Mja kaq, mjafton. Mjafton. Piperi është shumë i mirë. Është jashtëzakonshëm, ka efekte fantastike, pa e tepruar sigurisht, sepse është erëz, çdo erëz nuk duhet tepruar. Por ka nga ata si puna ime për shkakun që nuk është e preferoj, më është që shihesh. Tani, mbasi filloi që të zjej. Po. Ne do t'ja ulim çik temperaturën. Sigurisht. Në një temperaturë mesatare duhet të zjej avash-avash. Nëse ne zjejmë me shumë shpejt, atëherë nuk do të arrit, do të na avulloj uji dhe nuk do arrit na zjej bollguri siç duhet, ë. Ja. Ja tek është. Ndërkohë që regjia mua më ndihmon me recetën edhe një herë, ndërkohë që po sjell edhe produktet e recetës së dytë. Ktu. Atëherë, kemi realizuar recetën e parë për sot. Bullgur me perime. Për të realizuar këtë recetë, ne kemi përdorur një gotë ujë të mbushur me bulgur kokër madh duru. Pastaj kemi përdorur një lugë gjelle vaj ulliri, një kokër qep, gjysmë karrot, një kungulleshk, një selino, pra një rrënjë selino, gjysmë gotë çaj me bizele, një kokër domate e qëruar dhe një spec jeshil. Pa diskutim, siç e pat, kemi përdorur pak gjalp, pak vaj ulliri në fillim për kabardisjen dhe kavërdisjen, sepse i them kabardisja, unë nuk e di. Kavërdisjen dhe mos harroni faktin e erëzave, pra pak piper, kripa nuk diskutohet dhe nenexhik. I njom
ose i kombinuar s'do ishte keq, edhe me të fatin siç bëri zonja Vjoca. Tani, recita e dytë. Po, recita e dytë. Çika prej deti. Po prej deti. Shiko, mund ta quaj fërges me prodhime deti. Nuk është dëgjuar ndonjëherë, por kjo ka trajtën e një fërgese. Se unë shkoj në restorant për sallatë me fruta deti dhe më sillen me salcë. Sallata me salcë? Ne, me salcë. Lokal, lokal, ha. Nuk ka ndodhur mua. Jo. Mirë po. Ndruaj, më mirë bëj fërgesë sa atëre ne do të sillin. Ose thuaj, produkte deti me salcë. Bravo. Më thjesht. Kam marr kalamar dhe karkaleca. Shumë mirë. Kam 600 gram. 300 gram karkaleca, 300 gram kalamar, se kalamarët janë më të rëndë. Po. Dhe do t'i pres kalamarët lart pastruar. Apo jo. Po. Kalamarët jo. Po që të bëjmë tani ne do të bëjmë? Jo, po të them këshu më... I harbit, i harbit. Po që keti se ka kush i haktu, mos u shqetëso farë. Po thish, po them për këshu për shijet e mia. Ja. Ja, shumë i çuditshëm në shije, se jo se duhet ta theksoj këtë gjë, se mendoj njerëzit që ky wasa ha ky, si sa është, ku ky ha gjithçka. Ju nuk e dini, por zonja Vjollca ja u konfirmon këtë gjë. Është vërtet. Që më buzhol, siç thot populli që jam, nuk ka. Po, un di po ikja dhe ta përshëndesja Albanin, Albani më bëri speciale tha, se ishin shkëmbyer. Po, si shkëmbyer. Po, i kishin shijuar ushqimet e djeshme. Po, shumë mirë ishin. Dhe me thënë të drejtën, unë ndihem e komplimentuar. Si komplimenti që marrun nga Albani. Lej se që ato të Albani, duararta, duararta, ndo njerë, këto të duarartës nuk i ha. Nuk i ha sepse nuk janë në shijet e ti. Si çdo i sot. Po jo s'ka lidhje. Të gjithë i han, Albani nuk e ha. Po nuk ka lidhje duararti, duararta, ti duart e harta i ke. Kjo imi është çështje shijesh. Se ku kam pas tamam? Ku si jam mësuar me kalamar? Ku jam mësuar me kalamar? Ku kemi pas e kalamar në atë kohë? Ne maksimumi peshk kemi patur edhe merrnim nga liçeni. Prandaj është edhe çështje se si rritesh. Po, krap. Kot po ja fusun sepse do të thonë të drejtën. Krap, ti per ke marr këtë. Jo, më troft, kemi pas trofi kaloshe në Valbone, trof Valbone pra thon po. Kot ja fusë ka sa duash njerëz se cilët janë rritur në Malt se kanë parë detin kurrë dhe pastaj mbarojnë për produktet e detit. Po nuk e di pse, domethënë nuk kalamari nuk e kam qejf, ta dini se sa i mirë është. E ta dini se sa i shpërveç se është i shishëm, sa vlera ushqyesa që ka, nuk e keni ide, është fantastik. Ama, zonja Vjollca, më fal. Më fal. S'mund të them të njëjtën gjë për kakalecat, më vjen keq. Kakalecat i kam kështu. Po. Fiksim jetë. Tani, kalamarin do ta presim kështu në unaza. Unaza. I bie. Kakalecin, nëse është i madh siç është ky kakaleci, me që do të jen mund ta presni edhe kështu. Më këtu ku është hequr ajo zorra që ka. Zorra, po. Mund ta presim edhe në këtë formë. Mund ta presim edhe në copa të vogla. Mi që ajo nuk do të skuqet dhe nuk do të kaloj. Do të kaloj vetëm në zjerje. Okay. Do të hedhim në minutat e fundit. Ju e dini shumë mirë, 3-5 minuta në rastin konkret është mjaftueshëm për karkalecin, ku nga ngjyra e gri që është, do të kthehet në ngjyrë portokall. Pa, patjetër. Kemi një çep, kemi një hudhër, një çep të vogël fare ose një gjysmë çepe, kemi një thelpi hudhër që nuk do ta grim, po do ta hedhim menjëherë në vaj, sa të kaloj aromën e tij. Kemi ky është spec pikant, nuk do ta hedhim të gjithë, ja do të hedhim vetëm një copë. Ha? Ja një copë kështu. Edhe këtë sa për të aromatizuar. A është opcionale si recetë? Do të thonë kuptimin që ky speci duhet patjetër? Sepse kjo nuk është një recetë për fëmijë. Ti do hash? Po këtë hall kam pra. Ha? Se ka spec. Po ja, do ta kuse do ta nxjerr. Do ta vendos sa të aromatizoj të vi çik era spec dhe nuk do ta lë që të nxjerrë atë djeksin e tij, ha? Unë kam një problem me pikantë për gjithësisht. Kaç mund të bëj për ty? Faleminderit, faleminderit zonja Luca. Sepse unë duhet ta transmetoj si që duhet recetën. Ore, lërë se që përshë ka unë. Do startoj me vaj në ullirit. Ma e për që vaj në ullirit? Ja të kështë. Ma e për datë tigane. Këtë tigane. A, këtë tigane, po. Fillojmë të shofak orën. Ok, mire, me se të kalujem tek BCTV-a. Jo, s'ka problem, edhe unë nuk vazhdoj shumë. Për arsye se qepa në këtë rast duhet tretur mirë. Që që unë bëj vetëm për këtë procesin e parë. Të qepës. Të qepës. Ok. Edhe edhe pastaj proceset e tjera i bëjmë vetëm pas pak. Madje jemi që jemi. Zonja Vjollca fillon tani me vajin e ullirit. Po, vajin e ullirit. Sigurisht, do hedhësh të pionë u hudrës, o? Po. Sepse do t'a largojmë vonë, po, do t'hedh hudrën. Ja të kështë. Do t'hedh edhe specin djegës, do ja heqë edhe këto farat, se mos na
kryon një avari për Albanin, në këtë rast. Ja. Sa të cingroj një qik këto, dhe do t'i largoj. Do t'i largoj? Dhe do fillosh me qepën. Nëse nuk do ishte Albanin, nuk do t'i largoj. Do t'i qik më gjatë, por... E për lori, lori, pa, se s'ka jo, që. Jo, jo, jo. Dhe do fillosh me qepën pastaj, po, oh, pastaj okay. Do jetë qepën dhe do da tres qepën ta bëj, do ta shikoni vet ju se unë nuk do të vazhdoj derisa të hyn emision. Okej, okay, atë. Do shkojmë tani tek BCTV. Oferta e radhës së BCTV-s do vinë në këto momente, si gjithmonë në këto fashë orare për t'ju treguar produktet fantastike që kjo kompani sjell për gjithë publikun shqiptar dhe më një herë pasaj do të ketë publicitet e pas publicitetit të rikthehemi në pjesën tjetër të programit për të gatuar me zonjën Vjollca të produkte fantastike. BCTV.